Si janë shenjat? Ndoshta edhe për ta shpjeguar se edhe unë edhe Flori në fakt i përbendem në aspektin e përkufizimit që është degenerative, inflamacioni po ashtu, por një person i cili ka sklerozë multiple, çfarë ka? Çfarë i ndodh atij? Shikoni, skleroza multiple është një sëmundje e moshave të reja përgjithsisht. Domethënë rreth moshat, domethënë pikun e saj të incidencës, domethënë të prezantimit e ka rreth moshave 20-40. Jo se s'ka jashtë këtyre skajeve, po themi, por përgjithsisht është sëmundje e moshave të reja. Femrat preken më shumë, është raporti femra-meshkuj është 3:1. Meshkujt janë ata që zhvillojnë faktikisht një sëmundje, po themi, më agresive, më të rëndësishme. Shenjat kryesore janë çrregullimet e, domethënë janë deficitet në lëvizjet e anësive, çrregullimet e ecjes që kanë të bëjnë kryesisht me balancën, çrregullimet e shikimit, disfunksionet e sfinktrave, i themin ose çrregullimet urinare. Këto janë përgjithsisht shenjat kryesore. Që manifestohen mund të fillojnë në mënyrë të thjeshtë me disa mbirje ose rëndime të anësive. Kjo është edhe arsyeja që drejtohen edhe në... Kur thoni anësive, keni fjallën për pjesën e gjymëtyrve, po? Pjesën e gjymëtyrve, po. Po jo gjitha shenjat, nuk shfaqin gjitha shenjat bashkë, pra fillojnë jo pak nga pak, një nga një? Fillojnë pak nga pak. Fillojnë pak nga pak, fillojnë në, po themi, në regionet të ndryshme të trupit. Po. Dhe pastaj, me kalimin e kohës, mund edhe që të kemi edhe zhvillimin e shenjave tjera. Cilat